kishte erdhur tek tregimi i ditës, do ju tregoj sot për pushimet e mia, ku i kalova pushimet. Në një farë mënyrë ju ftoj kështu edhe ju të ndajmë së bashku tregim për pushimet tuaja. Na tregoni, sepse tani po flitet shumë për pushimet. E atyre që bëjnë, ka dhe shumë njerëz që nuk bëjnë pushime. Unë për shembull, jute njerëzit që mund të bëj pushime, por i kam bërë, i ngatroj me punën her pas here. Edhe në këto pushime që kalova në divav, një pjesë kaloi duke punuar, po nuk do flas për punën, do flas për çfarë më ngacmoi mua, gjë që dua ta tregoj sepse ka ende kohë për të ndryshuar, deri në fund të gushtit, deri në fund shtatorit, deri në fund të tetorit, për kë më dëgjon. Këtu është një avokado. Dhe un jam në Livadh. Në Livadh shkoj prej vitesh. Qyshe kur vajza ime ka qenë e vogël, fëmijët e motrave të mia ishin të vegjël, ne shkuam për herë të parë në Livadh dhe qysh atëherë herë pas here kalojmë disa ditë atje. Kthej radhe, pas shumë kohësh ishim së bashku përsëri dhe kaluam 3 ditë. Kishte rezervuar ime motër, e cila jeton jashtë, edhe praktikisht ata prisnin të huaj, prisnin anglez kur vajtëm, pa që flisnim shqip. Nuk e di ajo pëlqeu, sepse thonë që në jug duan të huaj, ose më saktë në Shqipëri tani duan të huaj, nuk e di. Gjithsesi, mua më pëlqeu shumë vendi që kishte rezervuar me motor, edhe pse kisha bërë fjalë, sepse nuk doja një vend larg detit. Ndërsa ajo me qëllim kishte zgjedhur një vend larg detit. Larg, le të themi 5 minuta në këmbë, nuk ishte ndonjë gjë e madhe. Përkundrazi të ecje deri në det. Me sa tyre shpive që nuk kishin qenë vite më parë, dhe mua më dha një gëzim të jashtëzakonshëm kur i pash një rrugë e pashtruar, por plot me shtëpi, me vila, me tokë si kjo, tokë të bukur, të ndërtuar si a shtetit. Se kjo është fraza që na pëlqen më shumë, e kishim bërë si a shtetit. Në fakt, një mendje bukur e kishte rregulluar atë Livadh në Livadh, e kishte shtruar me bar, e kishte rregulluar gjithë shtëpit. Dhomat ishin të thjeshta, të organizuar mirë, të pastra, kishte ujë, kishte drita, të cilat vjen me qesh kur them kishte ujë, kishte drita. Vjen me qesh sepse fatkeqësisht ne e ndekemi probleme me ujin dhe me drita, kështu që kur në një vend ka gjithë ditën ujë dhe drita, ne themi sa mirë ka. Po, përveç kësaj, kishte atë që nuk e gjenë në hotelet mira, që ka dhe ujë dhe drita, ka dhe luks. Kishte tokë. Më thënë, kur prek tokën, ti se që ke një ndjesi tjetër. Kishte avokado të mbjella nga familia, kishte disa dhi e ca pula që kalamajt kënaqen, ngordhin fare, kur i prekin, kur i shikojnë, ose kur i dëgjon ato në mëngjes vinte i zoti, i merte dhe i silte në bas dite, në bas i kishte kulotur. Midis tre dhomave të vogla, katër dhomave në fakt, më sakt pesë, nëse më mend mirë, sepse përveç nesh të ishim gjithë bashkë, motrat, ishte mamaja jonë gjithashtu dhe ishte dhe një familje tjetër, besoj ishin francezë, po. Më pas u prezentua me ta, ata ishin francezë dhe kaluam një darkë të lezeshme, gjithë bashkë një orë pa një orë, ndërsa aty ishte një kuzhinë ku së cili mund gatuante dhe e dishmë pëlqeu që ishte kripa vaj ullirit, kështu ishin gjitha gjërat e voskla, ti mund bëja pasaj pazar ku doje dhe vije gatuaje. U përfshi dhe francezi me zonjën e tij, më pas morën vesh që ata ishin parizien, njihnin Shqiprin për shkak se kishin qenë në Kosovë, kishin punuar në Mitrovicë me unikun, buri, zonja mësuese, filloi të tregonte për problemet e post-Covidit në Francë dhe pastaj po tregonte se i pëlqente ky lloj pushimi. I me motër dhe buri saj i cili është i huaj, i thanë që përveç Livadhës duhet shkoj patjetër në Përmet, te Vila Përmet, thanë ata se aty është një vend tjetër po i mrekullueshëm dhe kështu ndam këshilla udhëtimesh së bashku. Unë isham shumë vëzhguese se sa fjaluse, nuk është se merja shumë fjallën duke dëgjuar se çfarë bëhej përreth, por di të them se e kam shijuar shumë atë darkë, ndërsa e gjitha u mbyll me raki lisi shqiptare, dhe gjithë u dehen në mënyrën e tyre, ndërsa fëmijët vazhdonin luanin deri vonë të qetë në Livadh, një anglez, një francez, disa shqiptar, ndanin raki dhe flisin në të gjitha gjuhët duke treguar sa e bukur është Shqipëria. Këtë ndjeva në i moment. Knajsin e madhe që si ndryshon një vënd, kishtë ndryshuar Livadhi. Livadhi i kohës kur ne veni me fëmijët, mjetë tani janë pothuajse gjithë tani 11-15 vjeqë, ndërsa kemi vajtur gati 15 vjetë më parë, me shumë knajsi, një det i mrekullueshëm, një det fantastik,
por to ka e papunuar. Ajo rrugë që ishte mbushur me vila nuk ekzistonte, ishte thjesht një mal. Ata e kishin çar malin e kishin ndërtuar. Punëtor të jashtëzakonshëm, njerëz fantastik. Njerëz që të pudhdorën, mund t'i themi njeriu që e punon tokën dhe bën atë mrekulli, e cila më dha gëzim pafund. Me çmime të arsyeshme, nuk mund të them që çmimet ishin pafund, ishin shumë të larta, ishin të pranueshme. Dhe gëzimi tokës nuk ka të paguar. Këtë duhet ta pranoj. Faktin që ti ke një tokë që e ndan për të kaluar pushimet dhe ke të mbjellë, ke të pastër, dhe fëmijët mund të lozin, njerëzit mund të rinë pa teklif dhe çdo gjë është në rregull, nuk ka të paguar. Andaj u ndjeva atë faleminderit që po bëhet ky vend, faleminderit që këta njerëz janë kthyer sepse të zotët ishin të ardhur nga Korfuzi. Buri kishte bër, ishte montor guri, kishte ndërtuar në mbar Greqin. Dhe pastaj më në fund kishte ardhur të ndërtonte në tokën e vet. E kishte bër. Tani dua të them diçka që më bëri përshtypje. Nuk do e them, emrin kuptohet të njerëzve, edhe pse unë ja këshilloj gjithve të shkojnë atje, por një gjë që mua më bëri përshtypje, mund të duket shumë e vogël, po mua më ngacmoi dhe dua ta them. Një mëngjes, ndërsa mëngjes i parë kur zgjova dhe fillova të çiroja ato avokadot, ato tokën, me një gjithë kënaqësinë që ka një njeri pa shkak, pa arsye. Unë paguaj atje, nuk është toka ime. Po unë kënaqem gjithsesi. Ai është vendim, më jep kënaqësi fakti që ata janë zhvilluar. Se do vi prapa aty do kënaqem përsëri, kam kujtimet, kam kohërat që kam qenë me fëmijët e vegjël, kam qenë me babin kur babi jetonte, jam tani me mamin, ndërsa mami im nuk është mirë dhe një ditë kuj diet, ato vemi me të vitin tjetër, dhe njëri u ka kujtime aty dhe në emër të kujtime të veta e do vendin ku shkon dhe do që ai të zhvillohet. Dhe kur zgjova në mëngjes kështu gjithë dashuri për këtë vend, pash që çifti i njerëzve të cilët jetonin në marrë dhe vinin në shtëpi që kujdeseshin që në mëngjes, kishin ardhur dhe po shikoja ç'po bënin, po flisnin me njëri tjetrin, po pinin kafe, dhe unë ju afrova dhe ju thash mirë mëngjes. Më tha mirë mëngjes, ulëm dhe i ktheva gabimisht kurizin një zonje, e cila filloi të ankohej që s'kishte rrugë, dhe pastaj thash mirë që i ktheva kurizin se do më fusë negativitet që pak dhirë, edhe të qova që të tre ankoheshin për problemet që ka një mje një kuvënd, që nga drita e ujë, i eqën, i vinë, generatori e ujë ka probleme, rrugas është shtruar, e njerëzit thonë do vinë e zvim, e booking në Shqipëri nuk është ta që eksistenca zhduhet se nuk të dënon, nuk të penalizon kur ti nuk paguan, andaj njerëzit janë në mëshirë të fatit kur bëjnë Airbnb të tila, të cilat edhe pse i regjistronë edhe pse paguan taksat, nuk i dihet çfarë ndodhë. Po ti ke një vend që e punon, kujdesesh ata vinë të prishin lavatriçe, frigorifer, e vjeni rregullon, ata bëjnë pise, ku i dihet çfarë të bëhet, edhe ata po ankoheshin me të drejtë për jetën e tyre, me shumë punë dhe me halle, po puna është që unë kisha vetur të pushoja, edhe hallet e mia doja të mos i ndaja me ata, as të mia, as të tyret, unë doja në ato moment vetëm një kafe, kaq, një kafe. Që nuk më afroi askush. Ata vazhdonin të tre pinin kafe në tyre dhe askujt nuk i shkoi ndërmendje të më thoshte, moj zonjë e panjohur që na ule këtu dhe nuk të njohim se ne vim nga Greqia, ne jetojmë andej e këtu vim vetëm në verë që kujdesemi për ata që vim. Moj zonjë e panjohur që na ule këtu në jastëk e po na bën muhabet. A do një kafe me që sta ke hapur sytë dhe ti si ne? Nuk ma thane edhe mua më ngeli mendja. Do thoni ju që kjo është një budallik i madh. Si mund të ngeli mendja? Si mund ta thuash dhe ta ankohesh kur të ka pëlqyer ai shumë e gjitha? Po. Sepse njeriu do pikërisht të frazën, a do një kafe, a je mirë, a të thill një frut ose se nuk ka nevojë të masjellës, të gjithë ata që vënë për pushime kanë para sa të blejnë fruta. Po kënaqësia e madhe që i thua kur i thua një fëmijë, pa hajde këtu se kemi avokado, hajde të pusim një bashk. Eksperienca është zakonshme që kryojnë ata fëmijë, po kënaqësia që marrin prindit e tyre ku dëgjojnë që dikush sillet mirë me fëmijën. Ajo kafja e mëngjesit, kafe turke, a greke si duash thojni, vetëm thueni atë fjalën, a do një kafe zonjë. Është e paçmim. Kush e di sa do ta paguaj unë atë kafen pastaj. E kur them unë turisti. Unë kam përshtypjen thellë që njerëzit që ankohen, nuk ankohen për çmimin, ankohen për komunikimin, ankohen pikërisht për faktin që ende ata që shërbejnë nuk e kanë kuptuar
se ai që është turist, shqiptar apo juaj, është breti, ati nuk i thuhet por, ati i thuhet vetëm po. Po, ke të drejtë, po si të duash ti, përgjigja është gjithmonë po. Për njëri që është turist, për njëri që është në shtëpinë tënde, në hotelin tënd dhe ka ardhur dhe në fund do paguaj. Ai do ta dyfishoj pagesën, ti ke për të marrë shumë më tepër në fund, vetëm nëse arrin të buzqeshësh. Nëse nuk ti të buzqeshësh, mos hap biznes, është një proverb. Sekondër është përsëri aksion, ajo thuaj turistit ti thuhet vetëm po, përgjigje për turistin vetëm po. Kto nuk i kam nga mendja, edhe pse nuk është se nuk e kam të hapur mendjen për të shpikur dhe thën fjalë të urta të këtij lloji, as eksperiencë kam, por kto i kam nga fakti intervistave që kam bërë me të huaj, me gjerman, cilët filluan të parët apo me kinez, të cilët treguan gjithashtu për faktin se si bëhet biznes dhe me shumë e shumë njerëz që flasin për biznesin e turizmit dhe mënyrën se si duhet të sillesh. Tani, unë nuk jam këtu për treguar asnjë ankesë, për kundra, si mua më pëlqeu pa fund, vendi ku isha, do e rekomandoje, do shkoja për sëri. E vetme gjë që do t'i thosha asaj zonje, është që kur të vidi kush tjetër, ofroj një kafe, thuj në mëngjes, a do një kafe? Se nuk ka melodi më të mirë për veshët, se sa fjala a do një kafe, zjo është mirë, pasta jeti që i thua, a do të ndimoj kur e shikon që ajo pastron oborin, se në fund të fundit, ajo që më pastron aty dhe ti nuk mu, ke pse thua, i kam dhe në lekët unë, do e bëj pis, jo, kjo është, unë nuk e pranoj këtë gjën, që ose ti e duke ujtur lullet, me gjithë që vidhe unë të ndimoj, ti ujësim bashkë, që ose ti do mbjellësh, apo do korësh, apo dhjush do bësh në bachë, me gjithë që vidhe unë, se ku ka më lukë se sa ti është në një bachë. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Kjo ishte edhe ndjesia që na dha lumturinë e tre motrave, për shkak se ne të treja kemi lindur në një shtëpi me obor me lule shumë, edhe me shumë pemë. Dhe u kthyem në fëmijëri kur bashkë me mamin u gjendëm në ato obor së bashku mbas shumë kohërash dhe po kujtonim fëmijërinë e bukur që kemi pasur në Vlorë. Kjo është gjëja që unë do i sugjeroja, do i propozoja çdo njeriu që merret me turizëm. Ka kohë akoma për ta ndrequr. Nuk janë çmimet që prishin punë, patjetër janë, nëse janë çmimet të pa kapshme, patjetër. Ju e keni parasysh tashmë, domethënë, duhet jeni të qartë për llojin e turizmit që po vjen. Duhet ta kuptoni kush është duke ardhur në hotelin tënd. Mos mendoni që befas po vinë të gjithë si kemi ali, që rastësisht i erdhi fatin derdha, ai vajti doqi me gur. Nuk janë të gjithë kaq shumë të pasur që s'duan ta tregojnë dhe vinë në këto hotele të vogla e në këto shtëpi. Janë njerëz të zakonshëm, njerëz që punojnë, njerëz që duan të pushojnë, njerëz që kanë paratë rrogës, paratë pushimeve që i ruajnë, të huaj të gjitha tuaj, të cilët në rast se ti ke shumë para, pa asnjë dyshim, ke jatin tënd, ke hotelin tënd, ke ishullin tënd dhe padyshim nuk e pse shkon në një shtëpi apo në një hotel në jug të Shqipërisë. Do të thotë ti ke një buxhet të caktuar dhe pak a shumë njerëzit duhet ta kenë të qartë buxhetin e atyre që presin. Por nuk është ky thelbi. Unë nuk mendoj që ky është fakti që i përzën njerëzit. Shtrenjësia ka vende shumë shtrenjta që janë të mbi popullora, nuk janë parat që i përzën njerëzit. Kush shkon të pushojë ka marr parasysh që do prish 5 lekë më shumë se ato që ka me vete, nuk e di se si do ja bëj, po e ka vendosur ai se si do ja bëj. Ai nuk po ankohet, ose më saktë nuk po zhgënjehet për faktin që harxhoi shumë. Ka edhe njerëz që zhgënjehen, por shumica zhgënjehet për mirësjelljen, për komunikimin, për mungesën e buzqeshjes, për faktin që njerëzit ku shkojnë i përplasin në fytyrë, sidomos kur janë shtëpia të vogla, i përplasin në fytyrë hallet e tyre, ankthet e tyre, frikrat e tyre. Dhe kanë shumë të drejtë, është shumë e vështirë të bësh biznes në Shqipëri. Unë e di shumë mirë, unë kam vetë një biznes të vogël që praktikisht është kjo media, dhe kur më vjen letra nga tatimet, më erdhi dje dhe thoshte, duhet të shpjegoni muajin korike dhe gusht të 2023 se ka diçka që nuk shkon tek deklarimi, dhe mua më erdhi ta grisja të letrën, edhe nuk e di çan djeva, kur thash, ore janë në vete këta, me këto të ardhura që ka ky lloj biznesi, këta kërkojnë llogari për muajin korike e gusht që unë zisi dhe a bëj ku të gjej rogat, po, që do bëjmë? Jetojmë në këtë vend i cili po e merr dita ditës veten për të bërë edhe biznes, edhe turizëm, edhe për të mësuar të jetojë. Të mos harrojmë gavim. Ne vim nga lufta. Ju kujtohet Libada 97-s? Ikën gjithë ata, shkuan në Greqi. Këta njerëz atëherë ikën, u zhdukën e lanë, thash nuk bëhet ky vend. Domethënë, nëse ka ndodhur një gjë e zakonshme, është që ata janë kthyer. Janë kthyer në Libad. Kanë ngritur shtëpi, kanë hapur rrugë, kanë bërë vetë gjitha. Tani është shteti që do të çojë
do janë rregulloja të rrugës, se rrugën e kanë për vetë ata, do rregulloja të rrugë, do kujdeset për atë ujëra, duhet t'i lërë të jetë pastra, do kujdeset për atë vijë detaret, mos futen jet skit edhe t'i marim në vete pushusit, është shteti që do kujdeset, por nga ana tjetër, ajo që kërkohet prej njerëzit, prej njerëzit që kanë marrë përsipër të bëjë biznes, është që ato muaj, busqesh të lutem, vetëm busqesh, vetëm thuaj, a do një kafe sonj? Do të jetë prisja pa fund, por leta lëm kur të mbaroj. Ndërkaq, nëse ka diçka për të korrigjuar, është komunikimi. Komunikimi i vrasht, i njerëzve që e kanë zemrën e bardhë, e kanë zemrën flori, po edhe një vezë e zi e rëthon, e ka flori zemrën, po kujti duhet. Kështu që, ajo që duket është busqeshja. Busqeshni, propozoni çfarë të bëjnë këta njerëz, dhe të regojni, ato që duken juve kaq të zakonshme, janë të mrekullueshme për njerëzit që vinë tek ju. Ku e dinte ai parizieni që jeton në Montmartre, se sa bukur është që të uisësh lulet, siç bëri pastaj djali tim mes natës, mori llastikun dhe filloi të uisë lulet ai djali i vogël, edhe ne filluam të qeshëm të gjithë. Ja prishëm pak lulet, por në mëngjes kërkuam djes. Lërë më pastaj të pish raki në të livadhen tëndë, raki lisi, skrapari, nga ajo që nuk të de, por vetëm të bënd të ndrosh për një livadh që është e ardhmja e turizmit dhe një turizm që është e ardhmja e këti vëndi. Asgjë nuk të ndryshojmë bas të një dhe në time, në ras se zonja e livadhit është plot e për plot, dhe unë nuk e vëndushim që ajo do jetë. Do e është zonjë, më beso mua. Shtëpia jote është një mrekulli, vëndi që ke kryuar është një parajs, ti do e është plot gjithmonë. Por, nuk ka rëndësi vetëm që ti t'ja është plot. Ka rëndësi edhe që ata që do ikin, të duan të vinë prapë. T'jenë besnik të vëndit ku kalojnë pushimet. Kështu do jetë turizmi që ndryshëm. Dhe turizmi që ndryshëm bën një ekonomi që ndryshme. Dhe një ekonomi që ndryshme e bën Shqiprinë një vend nga ku njerëzit nuk ikin, po kthehen. Kjo është çfarë ndryshon jetën time. Prandaj edhe unë flas për pushimet e mia, flas për turizmin, flas për nevojën që kam që njerëzit të thonë, a dojnë kafe sonj? Mos haro, regjistrohu tek dritare televizion dhe Rutina Xhunga dhe tregon për pushimet e tua. Unë i kam 5 njerëzit që ankohen dhe mundohen më pak vetë ta bëj këtë gjë, por nuk është ankes kjo imja dhe jam e sigur që dhe ju nuk do më bashkoheni që ta ankohemi në korë, po do më bashkoheni që ta ndryshojmë me sa di, me sa mundemi turizmin tonë të përbashkët në këtë vënd që është i vetëmja dhe që kemi. Faleminderit.